Do mbledhësh me emrin time. Do thosh, kam fiksim grande ta takoj një herë edhe ta provoj. Do na tregoj Karin tash i live, pusho, hë, tregohe. Hë. Ik mëre karkalec i mutit, ik, ik, ik o karkalec. I ke, je 1,90, je 1,90 edhe ato kemt i ke si karkalec, o qifsha robt. O qifsha robt, o buri, 30 vjeç, 1,90 është si karkalec, me një kokë, 500 veta pa i lule me si domate, e, E, se jam ato live, kemt i tani ka do si vjen. ropsh. O qifsha Jam live. robt. Po grupi, po s'keni turp të jeni 300 veta këtu, një lule nuk e gjuni turp, s'keni juve pak? Kjo me lule, kjo është lypsare më keq në suada. U, të më thoj mua Kozaku, për zotin Kozak, do ta besh këte, do dalësh në live edhe do thosh, e kam fiksim granden ta takoj një herë, edhe ta provoj. Po më ngriu kari, më ngri. Po nuk u ngri, s'ka gjë. Mirë, Fal, a? Ku me te? Ku po shkon? Doli e Po burri Kozak, ujë. pri pak, pri pak. E imagjinon një, jemi te një shtëpi, te një dhomë bashk. A do ta provoje bashk me mua? O zoti madh, o zot, ma sill këtë mundësi vetëm me taku herë se do të shija motrën të nuk kishe më shi. Ma atë dua dhe O unë. zot, ma të sill këtë mundësi takohemi. të takoj këtë pill motrë. O. O zemër, atë dua dhe unë të takojemi një herë, ta provoj edhe ty. Kush? Kozak, Kozak, Kozak. Qa O është ai zot, ma mundëso Kozak? këtë mundësi më dha t'ja shija rëp në pill, o zot. Ta provoj unë, qa do me thënë Kozaku në krevat? Jo shifsha rëp, kush më ka provu në krevat, e di, jo pill motrë, po unë s'provohem me bësira si puna jote. Ai cak maku big 50 lekë shmo. Pranoj E shisha loja. rëp. A dini që jeni të bëmë dhe jeni të marrë karë në bythë, valla, i Ja, fus në si pak e trunë. kari ka me një, moj ky ka është A është dini i që jeni të çuditshëm. bëmë tjetër rëpsha. Ja, ja, moj. Foli një trunin të thuna, jetuni të marrë karë, valla. Qa i mungon? Kozaku i mungon kari. Show. Çuna, jeni gjithë ta çuna. Këta syzen si aktor porno. Fix si aktor. O zot, o zot. A do ta thosh nesër në live, do dalësh nesër në live, kështu si je veshur, do thosh, dua ta takoj grandën, e kam fiksim ta provoj për një herë. S'po bo kari kusja të qifsha motrën Te? pill. Për një herë. Çete, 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 A, çete. ja, një mund. A qifsharo, ta i më ka fiksim, endra ti tesht. S'ka gjë. E, faleminderit. O za Khalifa. Faleminderit shumë. No name, faleminderit shumë për hipar, faleminderit o zemrat e mia, faleminderit shumë. Që keni atë, shka pun pak e preshin, please, i lutem. Një minutë, po se kisha njerëz të t'ja ushqir rëp tani. Qa thate, pill rëpsha? Qa thate, ju qifsha fisin goj? Ku me ti tani, ku vetë? Jeni të bëmë, la, e keni iden që jeni të bëmë, jeni të ushqim byth, o çuna. Jeni të marrë Unë po e them, o beni me me këte, beni me me, o grupi, beni me me këte të lutem. Unë po e them tani te publiku, te njerëz të mi që më ndjekin. Dua ta provoj një herë me Kozakun. Ta njeh edhe unë ta di. Është i mirë, është i keq. Si është? Si është këtu poshtë? Se lart e kemi parë, është si karkalec. Të paktën këtu poshtë është si anakonda. Se po nuk ishte anakonda, e ka si për zotin vdikje, për zotin do pytem. O zoti ma ta Alexander. Edhe karrikën e ke marrë rozët, qifsha rëp. Normale, ai Mia Khalifa. E qia. Edhe katër, o zemër, katër, kapeni, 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 kapeni. Ota, zemër, 5 vete nga i lule. O zot. Kledian, faleminderit shumë. E Gjithashtu imagjino, me i polic kam për t'ja qirë në pill kur ta zej pa uniform, kam ta rraf. Edhe dy grupi, dy, dy, dy. He, të vazhdoni pak. Grupi, o grupi, grupi. Kozaku e ka krim. Ate dua se Ja unë e kam... shikrun po e zuna me nej cep, me rëp shpije. Edhe po më gjove që po të qaj nga gruja ta qigrun prap. Princesha, faleminderit shumë. Grupi vazhdoni me këto. Na pret Tasha po thuan, na pret Apo Tasha. s'kam edhe lek, ta shi atë grun mu m'pjell. Ta shi dhe gocën. Ku jeni o grupi, jeni 280 veta, qa jeni tu po? A jeni tu E ne beret meme, e beret mime, bravo. Me mim, si thuan. me mamum. Me mamun. Ore, mirë, E, mirë, po na mirë, pret okay. Tasha, po na pret Tasha, po thuan këto. Gjojer, po mi ma, po ku flisni me plakun, me plakën, qa i thoni dhe, qa ju thoni? Rob jam kurioz me ditë, nënë motre jam seriozisht, po jej serioz. Unë kur flas me babin, goja ime nuk pushon duke i thënë dua të qihem me kozetën, me kozetën, me kozakun. Edhe më thot babi provoje, provoje, provoje se nuk do ngelësh pishman. Edhe jam Kozaku me të bëthime. A kupton ti qa muhabeti bëjnë me babin këto? Ti thojnë o babi dukar, që ja Normalisht po qa ju muhabeti- shifsha motrën. do bëj muhabet me ty. Ti e pyet rast me ti byth qimi fshehur, fut gishtin byth dark për dark. Ta shifsha motrën në pjell, ngjënjë o motrë qime, qa ftyre kam tash. Qa ftyre kam o motrë qim tash. O zemra, nuk je kriminal. Riurt, nuk je kriminal. Kam je bythshirë, no të shifsha Po kari e ke. A ku të qa ftyre kam o të shifsha motrën, psikopata, shifsha. O kozak, u ruajte sonde, karin e ruajte të paktën iki me qime, si... Allah, more, kush merret me ty ti e ti e 2 2 2 e da da da. Kalen me, el kalen mus... E! O kozak! O Rozi, E, Noizi. o kozak, e ke len mustaqe si pidi shuadës.